Shkolla e fshatit Podgorie po pëson një ndryshim rënjësor fal investimeve që po i ndryshojnë imazhin e saj. Pritet që me intensitetin e lartë të punimeve, kjo shkollë të jetë gati në fillimin e sezonit të ri shkollor. Ndryrja në këtë godinë është bërë rënjësore duke filluar me instalimet e brendshme, dy erë dritare dhe suvatime izolimi jashtëm i saj, për të dhënë një pamje krejt tjetër nga ajo e viteve të kaluara. Sipas sipërmarrjes të punimeve, procesi i rikonstruksionit të shkollës po vijon me ritme të shpejta dhe pritet që rreth datës 5 shtator shkolla të jetë gati. Kjo është një investim, do të thënë që duhej te kjo shkollë, sepse kjo ka qenë një shkollë shumë e rënuar. Jemi me ritme shumë të shpejta, brenda standardeve siç e parashikon ligji, edhe jemi në kohën, dhe me thënë, të përfundimit, drejt përfundimit. Besoj nga data 5, tu do bëmi gati për inaugurimin e shkollës. Nga ana tjetër, për kryetarin e bashkisë Maliç, Gëzim Topçiu, investimi është i madh dhe po e kthen këtë shkollë në një nga më të mirat në gjithë zonën, ndërsa pritet që pas përfundimit të punimeve, në këtë shkollë të mbërrinë edhe pajisjet e reja të mësimdhënies nga Ministria e Arsimit dhe Drejtoria Rajonale Arsimore.